Përsëri në Shkodër, një aktivitet në nderim të dy emrave të mëdhenj të atletikës Shkodranë, Dhasa Shqiptare Gzim Mema dhe Vildan Tufi, me kryetrajnerin e vllaznisë Albert Mashi, i cili është ai që është marrë pothuajse seriozisht së bashku me stafin e tij për këtë aktivitet. I kënaqur për atë çfarë për zhvillon sot? Unë jam i kënaqur që kemi arritë të përsërisim për vitin e dytë rallësi një aktivitet të tillë në nderim të figurave të veçuara të atletikës Shkodranë, Dhasa Shqiptare. Për profesor Gzimin dhe profesor Vilin. Jam i kënaqur që sot janë gjithë bashkë në familjen e madhe të atletikës, si nga qytetet e tjera të Shqipërisë dhe nga rajoni. Aktiviteti do të them që ka shku çdo gjë më së miri, kemi pas përgatitjet vazhdueshme bashkë me stafin teknik, bashkë me kemi pas edhe një mbështetje të madhe nga bashkia. Nga Federata Shqiptare të Atletikës, gjithashtu kanë kontribuar dhe familjarët në mbarvajtjen e këtij aktiviteti në organizim. Ekipi i vllaznisë si po paraqitet? Ekipi i vllaznisë pothuajse ka dominuar në të gjitha garat që janë zhvilluar sot. Kanë bërë një paraqitje shumë të mirë, rezultate premtuese, çka i prapin aktiviteteve të rallës ku do të ketë rezultate shumë të mira, pse jo edhe rekorde. Falënderit, suksese. Faleminderit ju.